Mirëmbrëma të gjithëve të nderuar shikues, faleminderit që jeni pjesë e emisionit Njerëz në Fokus edhe në këtë mbrëmje. Sot ne do të flasim për rrezikun që na kanoset nga ushqimi apo jo. Do të ngrem një pikë pyetje në lidhje me sigurinë e asaj që konsumojmë për ditë. Sa të sigurta janë frutat dhe perimet për shembull? Sa i sigurt është mishi dhe nën produktet e tij? Po qumshti dhe nën produktet e tij? A janë të sigurta? Në fokusin ton sot do të jenë konsumatorët dhe fermerët. Kam kënaqësin që debatin në lidhje me rrezikun që na kanoset nga ushqimi ta zhvillojmë me zotin Edmond Panariti, ministër i bujqësisë, zhvillimit rural dhe administrimit të ujrave. Përshëndetje, mirëseerdhët. Mirësi u gjeta, faleminderit për ftesën. Gjithashtu është zoti Zef Gjeta, pedagog në Universitetin Bujqësor, njohës shumë i mirë i fushës së bujqësisë. Mirëmbrëma, faleminderit që jeni në Njerëz në Fokus. Mirëmbrëma. Është zoti Petrit Ago, fermer në fushën e Blegtorisë. Mirëmbrëma, mirëseerdhët. Mirëmbrëma, faleminderit. Dhe gjithashtu s'mund të mungonte edhe zoti Pëllum Pipero, mjek infeksionist, sepse do të flasim edhe për pasojat që ky rrezik kam bi shëndetin ton. Për shëndetje, mirë se erdhët. Faleminderit. Për para se të njësë bisedën me të ftuarit e mi, do doja t'ju ftoja të ndishtnit një insert që na tregon situatën të paktën nga vëzhgimi që ne kemi kryer mbi frutat dhe perimet. E ndjekim dhe rikthehemi. Kemi frik me ilaçi, janë në mbiti ilaçit. Qa dhe bëjmë? A qa dajmë? Prap do marrësh. Tu, në pazar, skaf, ka parimet kontrolluar nga shteti, s'ka Barcelogë, ma i ka jo ko. Mirë është kontrollohen. Nuk e dim, në mëllisht, po unë fakt parimet nuk para i përdor shumë, sepse e diktu me rakë dhe nuk para i përdor. Pra dyshoni? Po, pa tjetër, pa tjetër, pa tjetër. Diferenca është me parimet që kemi konsumuar dikur, se tani s'ka një lloj diference. Sa ko që tregu ka po këto lloj parimesh, nuk mund dësh dot diferencë. Duhet me pas kujdes, me i la mirë e mirë, se si do që tjetë, unë pak të një lajmë, sa punë me ujtë të nxehtë. Frika te konsumatori ka ekzistuar dhe ekziston ende, por është e pashmangshme prezenca e fruta perimeve në për tavolinat e tyre. Ato po na vrasin çdo ditë dhe nga dalë, thonë konsumatorët, kjo për shkak të ndërhyrjeve që bëhen mbi to. Sipas informacioneve të News 24, ndërhyrjet mbi frutat dhe perimet përfshin modifikimin gjenetik të farave për të rritur rezistencën e tyre ndaj insekteve, përdorimin e fertilizuesve, pesticideve dhe herbicideve. Këto të fundit përdoren për të larguar insektet, por ndërkohë këto kimikate të rrezikshme për shëndetin e njeriu depërtojnë në brendësi të frutave dhe perimeve dhe rrjedhimisht edhe brenda organizmit tonë. Pjeshkët, mollët, specat rumbullak, selinoja, nektarinat, luleshtrydhet, qershit, sallata jeshile, rrushi, karotat, dardhët kanë ngarkesë më të lartë pesticidesh. Ndërkohë domatja prej kosh nuk ka më shijen e dikurshme, sepse në pjesën më të madhe të rasteve rritet me stimulant. E trel quhet stimuluesi që përdoret për rritjen e perimeve, i cili në fakt nuk përfshihet në listën e produkteve të mbrojtjes së bimëve të regjistruara për të importuar dhe tregtuar në vendin tonë, por gjendet në farmacitë bujqësore. Me përdorimin e trelit, domatet arrin të bëhen 2 javë më shpejt. Unë jam agronomi dhe kam thënë për herë parë në Shqipëri e trelit, që dhe di shtje, nuk e di. Edhe i fiqëri Ismaili, e të tjerë farmacitë, në përgjithë Shqipëri, me trurin tim nga nga Amerika, ka ardhë nga Amerika. Ky e trelit që e kërkon ti. Me gjithate, unë po të pësoj që pas mos i bëjsh keq njerëzve. Kështu e ka e një. E cë. Përdorimi, domate, kur ka rritë kruqin në Nazaretit, që është skuqi qike maja, një cëtë për liter. Kur prodhimi futët në dimër, e nuk ka më vlerë, do me hek parcelin. Ekspozimi ndaj pesticideve, herbicideve dhe insekticideve ndikon seriozisht në shëndetin e popullatës. Një studim i kryer në shtator të vitit të kaluar në Itali nga Fondacioni IRCCS në bashkëpunim me Qendrën e Sëmundjeve në Milano, koordinuar nga doktor Gianni Pizzoli, tregon se sëmundja e Parkinsonit mund të vijë nga bujqësia dhe produktet.
pastilat e lushnjes dhe e të beratit janë funizueset më të mëdha të kryeqytetit, por në dekatën e fundit në Shqipëri janë mësuar të gjitha hilet për të prodhuar shumë dhe harxhuar pak. Me hormone 5 herë mbi normën e lejuar, zarzavatet janë gati për në treg brenda pak ditësh. Në kushte normale, rritjeje do të duaj një cikël që varion nga një muaj deri në 90 ditë. Hormonet në vendin ton përdoren prej afro 7-8 vitesh. Të dëmshme ato janë kur përdoren mbi normën e lejuar. Standardi është që në 100 ml të hidhen 50 gram hormone. Në Shqipëri ndodh që hidhet 5 herë deri në 10 herë më shumë. Kjo e pohuar nga vetë ata që i shesin. Zoti Panariti, çfarë sigurie jepni ju për konsumatorët? Në lidhje me këtë që pam fillimisht. Së pari dëshiroj të t'ju garantoj që situata nuk është ajo që ju treguat, pra për mua është shproporcionuar alarmi që ju krijoni për përdorimin të ekzagjeruar të pesticideve, insekticideve, hormoneve. Ka një problem, padyshim, po ky është një problem i cili po trajtohet me përgjegjshmëri dhe me vëmendje më maksimale nga ana jonë. Në radhë parë, ne duhet krijojmë një sistem i cili duhet të bazohet mbi parandalimin dhe jo mbi kapjen e problemit në treg, pasi në treg është gjithmonë vonë. Prandaj sfida jonë ka qenë që ne të ndërtojmë një sistem i cili bazohet në parimin evropian nga ferma në tavolinë. Kjo do të thotë që prodhimi bujqësor të kontrollohet, të monitorohet për praninë e mbetjeve, për kriteret e përdorimit të inputeve bujqësore, të insekticideve, të pesticideve, të plerave kimike që në embrion, që në farë. Dhe më pas, pastaj në procesin e zhvillimit vegetativ të bimës, derisa ajo vilet dhe pastaj embalazhohet dhe futet në përpunim ose tregtohet si e freskët. Për herë të parë Shqipëria, pra, kur them për herë të parë ka 3 muaj që ne kemi planin kombëtar të monitorimit të mbetjeve të bimë. Nuk ka pasur plan kombëtar të monitorimit të mbetjeve të bimë. Ky plan tashmë ekziston dhe po kthehet në operacional. Kjo do të thotë që në mënyrë sistematike nga të gjithë serat e vendit, pasi këto janë dhe më të kontrollueshme, por dhe në bimët e arave, merren nga agronomët, nga inspektorët e kontrollit të bimëve, mostra, të cilët dërgohen në Institutin e Sigurisë Ushqimore të Veterinarisë për t'u analizuar, për mbetjet kimike të një sër komponimesh, duke filluar që nga pesticidet, insekticidet, sepse duhet të jemi të ndërgjeshëm që padyshim do përdorin dhe pesticide dhe insekticide, për arsye sepse nuk luftohen ndryshe dëmtuesit e kulturës bujqësore. Çështja është mbi normën. Problemi është që këto duhet jenë brenda kufive, të përcaktuara nga standardet ndërkombëtare, posaçërisht nga standardet europiane, në mënyrë që të garantohet që të mos kemi dëmtim të shëndetit konsumatorit. Ju lutem, si kontrollohet përdorimi brenda normës i pesticideve, herbicideve, hormoneve? Në radhë parë, kjo do filluar që nga farmacitë bujqësore. Absolutisht nuk lejohet që fermeri vetë të shkoj e të blerë preparate, insekticide, pesticide, apo dhe stimulus të rritjes, apo fitohormone. Si e treli që është fare i paniqshëm. Pa pranin e një specialisti bujqësie, të një agronomi, të një specialisti të mbrojtjes bimës, i cili duhet të instruktoj padyshim fermerin, kultivusin, rritësin, për mënyrën se si do ta përdor një preparat të tillë hormonal. Në radhë parë, autoriteti kombëtar ushqimit ka marrë urdhër nga drejtori i tij, por natyrisht edhe me udhëzimin tim, që të bëhet një kontroll i llojit të medikamenteve që ndodhet në kontingjentin e farmacisë bujqësore. Në radhë parë duhet shikojmë nëse këto preparate kimike janë preparate të cilat plotësojnë standardet dhe normat e Bashkimit Evropian, vijnë me certifikatat e origjinës dhe me dokumentacionin teknik të kërkuar, dhe që janë subjekt dhe i kontrolit të qendrës kontrolit të barnave. Kemi një qendrë kontrolit të barnave, për parës ato të hidhen për përdorim. Së dyti, këto duhet të trektohen pa dyshim në farmacitë bujqësore dhe ndalohet trektimi tyre në rrugë. Ju do të më thoni që kemi parë që ka trektarë që i trektojnë këto edhe krahas madhrave të tjera. Siç dikush më ka thonë që unë kam parë një tregtar që tregton bar miu krahas produkteve të tjera. Këto janë gjëra që në një farmaci. Këto janë gjëra që ne i dim.
dhe padyshim ndërhyj me gjithë forcën që na jep ligji, por kryesoria është se që monitorimi do të ndodhë atje ku këto hyjnë me shumicë. Pra, Zoti Panariti, kemi ne infrastrukturën e nevojshme për të ndërhyrë dhe për të kontrolluar të gjitha farmacitë bujqësore, të gjitha fermat. Ne kemi drejtori bujqësore në të gjitha qarqet. Kemi inspektor mjaftueshëm, inspektoriat të kontrollit të bimëve në të gjitha qarqet, i cili e ka këtë detyrë funksionale. Dhe realisht dihet dhe ku janë serat ku ndodh prodhimi masiv, aty ku realisht është përqendruar edhe përdorimi më i madh i këtyre pesticideve, insekticideve apo plerave kimike apo të preparateve hormonale të rritjes. Këtu duhet përqendruar vëmendje. Këtu ekziston një plan ku në mënyrë sistematike duhet marrë mostra. Nga ana tjetër, fermeri duhet të di qartë dhe duhet ta ketë mirë parasysh që momentin që përdor pesticidin, që përdor insekticidin, që përdor preparatin hormonal për një qëllim të caktuar, është detyruar të respektojë atë që quhet periudha e clearance-s, pra periudha që duhet që mbas përkatjes të respektohet, e cila varion nga 1 javë, 10 ditë dhe në raport me preparatin, që është e përshkruar mirë dhe në ullëzimin teknik, ku ai nuk lejohet që këtë prodhim ta tregtojë. Pra realisht duhet të respektuar periudha e vetë zbërthimit të produktit, i cili mbasi ka kryer funksionet i primar për luftimin e një paraziti apo të një ndotësi bakterial, është parashikuar që në prodhimin sintezën e tij kimike që të vetë shpërbëhet, por i duhet lënë kohë që të vetë shpërbëhet, pra ajo makutëria, tendenca për ta nxjerrë prodhimin pa respektuar këtë periudhën e eliminimit të vetvetishëm, pjesa më e madhe e tyre janë preparate fosfor organik, pra që janë lehtësisht të zbërthyshëm mbas përdorimit për një kohë të vit shkurtër. Prekosh ne ndalojmë përdorimin e preparateve klororganik, siç janë lindani, hexaklorani që janë përdorur me grushte në kohën e komunizmit, të cilët edhe sot kësaj dite i gjejmë në terrene, pasi janë shumë të rezistueshëm ndaj zbërthimit, kurse preparatet aktual që futen dhe që janë certifikuar janë të kategorisë së fosforganikëve. Pra, që mbasi kryen veprimin, pra pastrimin e prodhimit bimor nga dëmtuesit, zbërthehen për një kohë, por kjo kohë duhet respektuar. Kjo kohë mund varioj nga disa ditë deri në një javë në raport me natyrën. Kjo duhet monitoruar me rigorozitet nga specialisti i mbrojtjes së bimëve, por duhet të jetë subjekti i analizave, sepse natyrisht nuk mund t'ia lëm vetëm faktorët njerëzor në këtë. Sepse unë nuk mund të hedh fall që një specialist është i përgjithshëm apo i papërgjithshëm. Sepse natyrisht nuk e di tash se nuk duhet paragjykoj, po mund të hyjnë kompromise edhe me fermerin. Pikërisht. Edhe për këtë arsye janë si e parandalon. Për këtë arsye janë marrja e mostra. Merren mostrat në serë, po mund merren mostrat edhe në ark, mund merren mostrat edhe në treg. Për të parë pastaj që si është niveli i këtyre preparateve normal të insekticidëve. Nëse del mid norm, atëherë normalisht me anë të gjurmëshmërisë shkon mbrapsht problemi, cila serë është përgjegjëse që e ka prodhuar këtë domate, pra, këtë kastravec me insekticid. Kryen analizat thoni ju. Po të bëjnë analizat. Ka institucion që bën analizat. Fillimisht, siç thash, do ta ndajmë në dy gjëra. Fillimisht duhet tentohet parandalohet. Kjo është kryesorja. Radhë parë respektohet mënyra, me rigorozitet mënyra se si duhet përdorur ky preparat kimik, konform asaj që përcaktohet në udhëzuesin teknik. Duhet respektuar periudha që duhet të lënë preparatet që të vetë përthehet dhe pastaj natyrisht duhet dhe kjo punë të kontrollohet, se nuk mund të lihet vetëm në udhëzim apo në ndërgjegjen e një specialisti, unë dëshiroj të besoj që një specialist duhet të ketë ndërgjegjen profesionale. Nga ana tjetër janë organet që ecin paralelisht, është Instituti i Sigurisë Ushqimore dhe Veterinarisë, i cili ka planin e monitorimit mbetjes së bimit, i cili pavarësisht nga çka bën specialisti, që presupozohet të ketë kryer punën mirë, merr mostër. Merr mostër në serë, merr mostër në ark, merr mostër edhe në treg. Dhe nëse në treg nxjerr nivele më të larta të mbetjes së një insekticidi, të një fitohormoni apo të një stimulusi të rritjes, atëherë duhet, prandaj ka rëndësi dhe gjurmëshmëria, shkohet mbrapsht dhe shkohet tek sera që e ka prodhuar këtë kokër domate, kapet pronari, kapet dhe inspektori fitosanitar. Edhe thua zotri, si ka mundësi që këtu kemi gjurmë këtë pesticidin minor, atëherë dikush nga ju ka përgjegjësinë. E qartë. Dhe shtu është përgjegjësia. Shteti funksionon mbi bazën e një sistemi të ndërtuar dhe konsoliduar. Dhe ne po e ndërtojmë këtë sistem.
Do thoni ju, apo jep rezultate kjo sistem? Për shembull, keni kontrolluar, keni penalizuar ndokënd, keni kapur ndokënd që ka kaluar normën e lejuar? Shikon, ne po monitorojmë vazhdimisht dhe un vazhdimisht kërkoj nga drejtori i Institutit të Sigurisë Shoqërore Veterinarist, më jap mua një raport 2 javor. Natyrisht ato duan mbështetur sepse është një aktivitet i ri dhe nuk ka qenë parashikuar që të furnizoheshe me solvente dhe reagente siç ka qenë për planin e monitorimit të mbetjeve në kafshë dhe në produkte me origjinë shtazore. Por un po bëj çështë mundur sot atë kam pasur prioritet, kam kërkuar që të vihet në dispozicion urgjentisht një shumë e konsiderueshme për 100 milion lekësh të vjetra në mënyrë që laboratorët të pajisen me të gjithë pajisjet dhe me solvente dhe reagentët që duan për kryerjen e këtyre analizave. Nga rezultate para po vin. Po vin rezultatet e para dhe ne ndalemi ras mas rasin. Ne kemi pasur për shumë një shqetësim që na ka dal nga një prodhues i perimeve fresta, i cili eksporton Danimark. Ai ka ngritur shqetësimin se në Danimark ka ndal mbetje të lindanit. Dhe këto mbetje dalin kryesisht tek bimët zhardhokore, pra praktikisht dalin tek repa, dalin tek karrota. Pra ajo tek gjethet, po tek pjesa që është nën tokë. Dhe kjo ka dalë për arsye sepse ato kultivohen në zonën e Lushës së Fierit ku janë përdorur gjatë periudhës së komunizmit, ajo gjithashtu më përpara, sasira shumë të mëdha të pesticideve klororganik, atëherë përdorshin klororganikët, të cilët janë ende të pranishëm. Ne tashmë këtë ja kemi bërë të ditur prodhuesit, çfarë masë duhet marr? Duhet bëjë përmbysje të thellë, plugim të thellë natyrisht të tokës në mënyrë që kemi qarkullim dhe të uljes së nivelit. Por, natyrisht, ne po ndjekim edhe në vazhdim edhe përdorimin e preparateve që ka farmacitë bujësore. Dhe dëshiroj të theksoj që në përgjithësi produktet shqiptare, po e u them me bindje, nuk kanë nivele problematike, as të insekticidë, as pesticidë, ndryshe nga çu theksuar në këtë. Produktet shqiptare përgjithsisht në raport edhe me produktet që qarkullojnë vendet e fqinj janë të pastra nga pesticidë insekticidë. Kjo nuk do thotë që ne nuk do të vazhdojmë me intensitet me përkushtim monitorimin e tyre të vazhdueshme për të garantuar që konsumatorit mos rrezikohet nga këto mbetje dhe me pasojat shëndetësore që derivojnë. Në qartë, faleminderit. Është kështu zoti Gjeta në gjykimin tuaj? Praktikisht unë desha të theksoj një gjë për para se të bëj një detajim të çështjes, do të them që ka shumë mjegull. Kjo mjegull vjen nga padituria, kjo vjen edhe nga media, sepse media ka lajmin. Dhe ky lajm shumë fishohet dhe në qoftë se një serë ka dalë, si zoti ministri tha, në Danimark, thot, mendo, thot, një fermer i pashkolluar ose gjysëm i shkolluar, thot, mendo, e kanë marrë prodhimin, e kanë çuar në Danimark, ka dalë keq dhe pastaj bëhet alarmi. Në fakt, nuk ndodh kështu. Në opinionin tim, e kam thënë analistit habisa edhe tjera, pa praninë e ministrit, domethënë nuk emocionohem, faleminderit që ka ardhur bisedë, po nuk emocionohem nga prania e ministrit për mesanat e që mendoj, nuk ka atë shumë, nuk hyn, domethënë në dogana qofte dhe po dogan qofte dhe në ndorë, nuk hyn ajo sasi preparatesh që të bëhat alarm për Shqipërinë. Domethënë, si prodhimi i serës, si prodhimi... E treli është i balishëm, apo jo? Nuk jam kompetent ta them, nuk e them dot. Dhe një gjë që nuk e di, nuk e them. Por... A përdoret informacionin që keni ju e treli për bërjen shpejt domates apo jo? Unë do të thoja një gjë. Është shumë e rëndësishme kjo periudhja e vetë pastërtisë nga preparati. Nga një javë që tham, disa ditë një javë deri në dy javë. Do të thënë, nëse ke përdorur këtë preparat, nuk them për këtë, po një preparat caktuar, dhe periudha e pastërtisë është 10 ditë. Në qoftë se ti e vjel pas 11 ditësh, nuk ka rrezik për asnjë njerëz. Në popull, në popullatën, në specialist, por edhe në njerëz të ngritur goxha, ngatrohet një cilësi nostalgjike më parshme me një cilësi domate sotshme. Sot kam punuar në drejtim të hibrideve domateve që qëndrojnë 30 ditë në treg, në të njëjtën freski, në të njëjtën ngjyrë, në të njëjtën fortësi të produktit si momentin që është vjel. Ndryshimi i shijes atë me çfarë ka të bëjë se dëgjoj shpesh. Hibridi që ka ardhur në treg ka një shije të pashishme. Dhe ai thot e ka preparati. Është gabim të janë gjeshët për aparatit këtë gjë. Natyrisht, unë kam përdorë me shaka, shpesherë, që të shkryem në male tona, ruani pyjet nga inxhinjerët e pyjeve. Pse, sepse shpesherë kanë dha një licencë, kanë këputur një pyllë pa duhur edhe këshu. Unë jam dakord me shqetësimin e ministrit që duhet që të kontrolohet edhe specialisti. Tek ne nuk është bërë edukat, sepse shkon në informaci bujqësore, fermeri e merë, i thot një preparat, ai farmacisti i rekomandon edhe 2 edhe 3, sepse aty ka fitimin e vet, ka xhiron e tij dhe ka konflikt interesi në faktu. Ai duhet vi me recetë nga agronomi i zonës vet.
nga inspektori, nëse vjen me recetë, është e përjashtuar atë. Është farmaci, për mua është farmaci. Është farmaci buqore, operon me recetë, sidomos për lëndë që kanë edhe efekt toksik. Po, dhe është me rëndësi të futet, dhe kjo duhet futet gradualisht, nuk bëhet me një vendim ministrie, ose don edukim të njerëzve. Unë mendoj që kemi shumë problematika, për shembull, po kaloj nga perimet, se më duk shumë e exageruar qëndrimi ati konsumatorit, i cili i tha, unë nuk ban gabimin shumë mal, nuk konsumon perime, kjo është gabime dhe me mal, se sa gabimet që... Nga frika e existences. Mos konsumosh fruta dhe perime, është pastaj të dënosh veten. Në gjykimin tuaj, konsumatorin nuk duhet të ketë frikë, zoti Gjeta? Konsumatorit duhet frik, të ketë frikë, por frikë duhet të ketë shumë qeveria dhe organet përkatëse. Në Shqipëri është Ministria si institucioni përfaqësuesi i qeverisë që merret me këtë punë, është Instituti i Veterinarisë dhe i Ushqimit, i cili bën kontrollin edhe testimin, por në të njëjtën kohë në Shqipëri është prej disa vjetësh funksionon Autoriteti Kombëtar i Ushqimit, që ka inspektorët e vet në të gjithë Shqipërinë dhe detyra e cilëve është për të marrë mosa, për të kontrolluar, për të bllokuar, për të groposur e të gjithë, për të penalizuar, për të dërguar edhe për gjykim penal njerëzve që i shkelin ose i japin konsumatorit produkte jo të mira. Tani, meqense pyetjen ma bani direkte dhe përgjigjen po e bëj direkte. Ashtu siç të gjithë themi që niveli i shkollës është i dobët, duhet të krahasojmë me nivelet europiane, duhet na duhet punë. Në mendimin tim personal edhe në këtë fushë na duhen punë. Dhe na duhet punë spaku sepse siç thash, Autoriteti Kombëtar i Ushqimit ka vetëm 3 ose 4 vjet që funksionon. 5 vjetë gjësej që ka filluar, dhe me thanë, me një mbështetje të një projekti nga BE-a, dhe sa e ngritur strukturat, sa ka pasur edhe levizje të specialistëve, dhe nuk është konsoliduar akoma. Këtë du të themi dhe s'ka pse të ketë frikë as Autoriteti Kombëtar i Ushqimit, as vetë shteti, as konsumatorët, as njeri. Dhe me thanë, kjo është një punë e njësur dhe po konsolidohet. Dhe unë nuk do isha shumë dakord që të gjitha aktivitetet e këti autoriteti kombëtar të ushqimit të pasiroheshin media. Do me thanë, u morën 2 tonë biskota, u groposën dhe a njeri u procedua penalisht, bol kronik dhejzë kena. A e to mjaftojnë të bajnë punën, mjaftojnë që tregtarve tjerë të thuhe që, shikjo, me një komunikat, me një qarkore, me gjithse ky lajmë qarkullon aty, me një herë bëhat pelgë, si ajo guri që hidhet në liçen dhe ban ato rrathet, me një herë qarkullon lajmi, shikjo se ato të inspektorët, pavarësisht nëse ja din të ja thojnë qartë Autoriteti Kombëtar i Ushqimit, apo i thojnë ato të kontrollit, ato të inspektorët, pavarësisht nga emri, sepse mund qarkullojnë për afekt nivelit tyre shkollor, edukimit si thuash, por nuk jam që bëhet kronike zezë, sepse kjo e shumë fishon. Kronike zezë jo, po informacioni pse të mos jepet. Shpeshherë rezultatet e punës së një institucioni mendoj që duhet të njoftohen nga mediat edhe të njihen nga publiku, pse jo? Tu pash më shumë televizione, fytyra ime jo shumë e fotogjenike, ka dalë më shpesh televizion. Por unë mendoj që televizioni kapet pas lajmeve që bajnë realisht lajmë dhe pas komenteve si që është kjoj sotshmi, ku do të shifet problemin sy. Unë nuk them që nuk ka, do me thanë, kam pas raste konkret vizita në fabrik të përpunimit vajt, ku i kanë ofruar individ pa ndonjë reputacion, i kanë ofruar si ngjyrues ashtu edhe aromatik. Pra mjafton të marrësh 10% vaj ulliri të prodhuar nga kokra ullirit dhe 90% nga vaj i çfarë doshëm, lule dielli, kikiriku, çfarë duash, ta përzihesh, ti shtosh te aromatikun dhe këtë ngjyruesin dhe për konsumatorin dhe për shumë specialist degustator të këtij procesi nuk e njohin. Kërkon laborator, kërkon analizat thella që është konsumuar disa hera e. To analizat e thella mund t'i bëjmë ne, mund kemi institucionën ne. Bëhen në Shqipëri, njohurit e ekspertve janë, sepse janë trajnuar si këtu si jashtë, shumë nga pajisjet janë, tani nuk e di nëse ka reagent ministri dhe ato institucionet për katëse e din si tu është dhe unë nuk mund të flasë për atë, po unë di që kemi 12 laboratore të ngritura nga qeveria me donacione nga BE-a, 12 laboratore në 12 qarqe, të cilat bëjnë gjitha analizat që bëhen edhe në Itali, në Francë, në Spanjë, atëherë që ministri që është prezant mund ta thojë më mirë, por unë i kam vizituar, kam pas rast të shumicën e këtyre laboratorëve të shkoj. Dhe niveli i këtyre specialistëve, këto njëherë spari të gjithë janë kualifikuar, janë të kualifikuar dhe jashtë, janë me gjuhë hujse, janë kriteret e vendit punës. Dhe këto në çdo kohë janë të azhurnuar dhe me një gjë të re që po themi atë lopën e çmendur kur është faqa apo smundjen e këtyre të thundrave, të baktive apo një gjë tjetër janë korrent ku është faq, çfarë simptomash ka, çfarë rrezikut ka për të hyrë tek ne. Jo, se kam dëgjuar që dërgohen jashtë për të bërë analizat ndaj edhe doja të sigurohesha nëse. Po li kemi kitet e mjaftueshme të duhura. Kemi të luftuar kultura e mashtrimit, se në rast se një produs vaj pranon ngjyrusin dhe aromatizuesin,
Dhe në rast se kjo kapet, ai është përfundimisht i dal nga skena. Domethënë praktikisht këtu bëhet fjalë për një diçka shumë të rëndë dhe ai duhet të ketë parasysh në radhë parë që kjo e penalizon atë jashtëzakonisht rënd. Në radhë parë e nxjerr nga tregu sepse mjaft ta stigmatizosh këtë si gjest që ti falsifikon një vaj vegetal duke i dhënë një ngjyrë klorofili për t'i dhënë ngjyrën e gjelbër të vajit ullirit, jep dhe aromatizues dhe e shet si vaj ulliri. Atëherë kjo është një falsifikim, është për mua dhe një vepër penale. Dhe për rjedhoi duhet kemi parasysh që një veprim i tillë po u kap ta heq përfundimisht licencën nga prodhimi i vajit. Dhe për këtë ne duhet jemi jashtëzakonisht kategorik. Prandaj unë u bëj apel të gjithë atyre të cilët joshen nga tendenca për të shitur një vaj vegetal si vaj ulliri, duke bërë këto marifetet që ju përmenda, ne këto i dim, dhe unë e di edhe një diçka që ne së shpejti do të marrim një aksion mbi këqyrje survejimi dhe do të marrim mostra vaji në të gjithë punishtet e përpunimit vajit. Ne duam që të inkurajojmë vajin ekstra të virgjër, vajin që të mrekullueshëm shqiptar që prodhohet nga varietete autoktone, si kalinjot e tjerë. Kjo në kuadrë edhe të nismës së fundit që ju keni ndërmarrë. Për të cilën ne duhet të krenohemi, për arsye sepse këto varietete vërtet mbartin disa karakteristika që nuk i kanë ullit e Francës, të Italisë jugut apo të Spanjës, sidomos shquhen nga niveli i lartë i polifenoleve, të cilët janë antikancerogjen të fuqishëm, të cilët kanë treguar që kanë vlera të jashtëzakonshme pozitive ndaj shëndetit, dhe ne duhet ta ruajmë me xhelozi, por që këta prodhues të ndershëm të jenë pranishëm në treg me këtë produkt shumë të shëndetshëm dhe shumë cilësor, ne duhet i mbrojmë nga spekulantët, nga njerëz që përdorin marifete të tilla, prishin tregun dhe aq më tepër në krijojnë edhe rreziqe të panevojshme për shëndetin e konsumatorit. Zoti Pipero, një studim i fundit i kryer në Milano ku ju shkoni shpesh, i udhëhequr me sa duket nga zoti Pizzoli, hedh dyshimin se Parkinsoni mund shkaktohet nga bujqësia e mbushur me pesticide. Sa e vërtet është kjo dhe sa të rrezikuar jemi ne shëndeti jon nga konsumi i zarzavateve apo perimeve nëse janë me hormone pesticide mbi normën e lejuar? Natyrisht unë nuk kam tagër të diskutoj rezultatet e studimit të kolegëve tan, qofshin në Milano apo kudo tjetër, dhe sa kohë ne nuk kemi studimet tona, nuk kemi statistikat tona, nuk kemi dhënat tona, sa ndikojnë këto ushqime që na vijnë tavolin të përpunuara, të përshpejtuara në pjekje apo të dezinsektuara, dezinfektuara dhe të përpunuara me plera kimike të dëmshme për shëndetin e konsumatorit, qytetarit në këtë rast. Më duhet të ngelem në terma teorik më shumë se sa praktik, sepse nuk kemi të dhënat tona. Paraprakisht duhet të nënvizoj të njëjtin fenomen që ndodh edhe në fushën e mjekësisë, sa i takon raportit të qytetarit me institucionin e farmacisë. Nuk më vjen fare çudi që një fermer shkon në një farmaci bujësore, merr pesticide, merr hormone, merr insekticide dhe i përdor pa mas dhe jo në kone dur, jo në vendin e dur, si kundër në ndodhë në shëndetësi që një qytetar shkon në farmaci dhe merë antibiotik pa recetë e mjekut. Për fatë keq, neve nuk e kemi as kulturën e nevojshme profesionale për ta përdorë, për mbi gjitha nuk kemi as kulturën e nevojshme në respekt të ligjit dhe të institucioneve. Është e domosdoshme që me forcën e ligjit, natyrisht institucionet shtetore, të mundësojnë edhe edukimin e qytetarëve, po edhe edukimin e punojësve shëndetësorë, qofshin në bujësi, qofshin në shëndetësi, në mënyrë që të jenë ata barriera e parë, jo vetëm për të mos u furnizuar me medikamente të pashëndetshme, po qofshin të bujësore, por në atë parë për të mos i dhënë atje ku nuk ka një rekomandim nga specialisti. Dhe unë besoj që sikundër ne kemi atë sistemin e survejancës së sëmundjeve infektive, apo të kontrolit të sëmundjeve infektive, apo të kontrolit të sigurisë e medikamenteve në treg, edhe pse shpëtojnë shumë pa i verifikuar, një gjë analoge është bërë tashmë edhe nga Ministria e Shëndetësisë e Bujqësisë, më falni, për të kontrolluar jo vetëm sigurinë, por mbi gjitha e medikamenteve, për të parandaluar përdorimin
jo profesional të tyre. Pra këtë ishte një, do thosha, një arritje shumë e madhe në mënyrë që produktet me emër aq të mirë të prodhuara nga fermerët shqiptar të mos kenë të mos mbarti në vetvete atë frikën ta përdor të mos a përdor sikundër pam aty që natyrisht është egzagjeruar, po ja që ndodh. Ndërkohë unë do siç u thash në fillim të fjalës, do të ngjerem në terma teorik sepse nuk kemi studimet tona. Dhe në aspektin teorik, pesticidet, insekticidet, plerat kimik e të tjera si këto që përdoren në bujësi hormone gjithashtu, në raport me konsumatorin kanë tre efekte. Pa? Njëri është efekti i menjëhershëm dhe toksik, i cili kryesisht afekton ata që i përdorin. Pra, në qofse një punonjës bujësi e një fermer, spërkat me këto pesticide apo insekticide apo pleron tokën me plera kimik pa masa mbrojtëse, pa doreza, pa maska, pa hollimin e nevojshëm, nuk e di përqendrimin e nevojshëm, në qofë se bie në kontakt me to duke qenë se ka duart e palara, e merë pa dashje, në qofë se e inhalon, pra thith avujt e ti, këto japin atë që neve quajmë efekt të menjëhershëm, toksik, i cili natyrisht në organizmin e njeriut ka disa forma të ndryshme të manifestimeve klinike, siç mund të jenë probleme që lidhen me dëmtimin e rrozave të kuqe të gjakut, hemolizën apo anemin, siç mund të jenë probleme të rrugëve të sipërme apo të poshtme respiratore që kanë të bëjnë me një smundje akute dhe mbi të tonë dëmtuese nga efekti toksik i pesticideve dhe mbi të mbivendosjen e baktereve që rëndon, jetojnë aty, apo mund t'i marrësh, pra dhe këto shoqërohen me infekcionet të ndryshme dytësore, do të thosha, përpos efekti toksik në organizmin e njeriut. Fenomenet në lëkurë që mund t'i dermatite akute apo dermatite kronike janë natyrisht të menjëhershme apo të pak të mëvonshme, dhe kjo është ajo që unë të ta quaja efekti toksik i menjëhershme apo direkt i këtyre substancave që përdoren në bujësi. Një moment i dytë shumë i rëndësishëm është efekti tyre akumulues në organizmin e njeriut. Në qoftë se një pesticid apo një insekticid i cili vjen në kontakt me konsumatorin për shkak të asaj që tha ministri pak më parë, vjelje së menjëhershme mbas spërkatjes me një hormon të një fruti apo të një zarzavati apo të perimeve. Pra pa i krijuar atë mund kone nevojshme që lëndët që përdoren për ta dezinfektuar apo dezinsektuar të shpërbëhen, pra duke u marrë këto fruta apo zarzavati apo perime apo dhe ushqime të tjera, pse jo, në mënyrë të vazhdueshme, me këto sasi qofshin dhe minimale të këtyre lëndëve toksike, ato kanë efekt të grumbullohen apo të akumulohen në organizmin e njeriu dhe më pas japin efekte të dëmshme long term ose afat gjata në organizmin e njeriu, të cilat mund të kenë të bëjnë me sistemin hematopoietik, me sistemin kardiovaskular, me sistemin gjenetik, pse jo, me smundjet onkologjike e kështu me radhë, dhe në këto smundje hyjnë ajo që juve sollët në Parkinsonin. Së treti do të thosha, ministri mund të na thotë mirë, por këto preparate që përdoren rëndom në bujësi mund të akumulohen në ujrat nitoksor, po dhe në tokë dhe në forma të ndryshme të vinë tek njeriu. Në radh të parë mund të vinë përmes atyre produkteve që rriten me zhar doktor, si patatja, karrota apo rrepa e tjera. Së dyti mund të na vinë në qytetarëve përmes ujrave nitoksor të pishëm apo dhe të papishëm që neve i përdorim për tulara apo për ujra higjienosanitare. Dhe këto pak a shumë japin të njëjtat efekte në organizmin e njerëzit, që nga sasia e këtyre lëndëve toksike me të cilat neve bijem në kontakt, mund të japin probleme gastrointestinale që konsistojnë në një çrregullim të lehtë apo të rëndë gastrointestinal, deri në raporte pasaj që kanë të bëjnë me akumulimin e tyre në organizmin e njerëzit dhe në distanca të larta në kohë mund të japin sëmundje kancerogjene. Pra në me pak fjalë, këto mund të thosha që janë rreziqet që na vijnë ne qytetarëve, konsumatorëve nga përdorimi jashtë kritereve i lëndëve
qofshin këto pesticide, qofshin insekticide, qofshin plera kimik për trajtimin, qofshin dhe hormone për pjekën e hershme, për trajtimin e prodhimeve bujqësore. Ndërkohë që si qytetar, si konsumator, dhe unë jam një konsumator, sinqerisht do t'ju thosha, po dhe si specialist, përjashtuar atyre lëndve klororganike që janë përdorur dikur, të cilat kanë efekt shumë të madh akumulues, qoftë në tokë, qoftë në organizme njeriu, lëndët që përdoren aktualisht, të cilat janë të dëmshme, zbërthehen shpejt, qofshin në mjedis, qofshin dhe në organizmin e njeriu, parë në këtë këndë vështrimi, unë do të thosha që edhe pse ka vend për kujdes, edhe pse duhen marrë masa të rrepta për të përdorë atje ku duhet dhe në masën e duhur, nuk ka vend për panik, sepse në fundit të gjitha këto që ju rreshtova unë, janë rreziqe potenciale, pra potencialisht të mundshme, në rast se neve nuk zbatojmë ato norma, apo ato kritere, apo ato përgjegjësi që i tha zoti ministri përpara. Prandaj jemi mbledhur këtu, apo jo, që t'japim informacionin e duhur dhe të ulim ankthin e konsumatorëve. Që ne do ta parandalojmë, me të gjitha mënyrat që produktet të dalin në treg me këto mbetje, por edhe në rastet kur do të ketë një rast sporadik që del, larja e thjesht, i eliminon. Pra praktikisht një prej, konsumatoreve tha unë i laj edhe me sapun nga frika nuk është nevojshme, praktikisht të gjithë këto pesticidët fosfor organik janë shumë të tërheqshëm në ujë. Pra një larje thjesht, pra zhytje e tyre në një enë me ujë, praktikisht i eliminon ato. Pra kemi edhe barierën e dytë. Bariera e parë padyshim është ndalimi i pranisë së tyre me të gjitha tyre nëpërmjet atyre mekanizmave dhe sistemeve të monitorimit, të analizave, të parandalimit, përgjegjësive të gjithë secilit që nga përdorusi e deri ka ai që e kontrollon inspektori. Por edhe sikur të kemi ndonjë infiltrim, atëre edhe konsumatori nëpërmjet masave që merr në kuzhinë, duke i larë, i eliminon rrezikun. Eliminon. Ok, duhet të shkojmë në publicitet, kthehemi pas pak dhe flasim për mishin dhe nën produktet e tij. Jemi rikthyer sërish në transmetim të Drejt për Drejt, po flasim për rrezikun që vjen nga ushqimi. Kemi folur deri pak momente më parë për situatën sa i përket përdorimit të hormoneve, pesticideve të tjera mbi zarzavatet dhe frutat. Besoj kemi dhënë informacionin e duhur se cila është situata dhe se si do të përmirësohet ajo. Ndalemi tani tek mishi dhe nën produktet e tij. Inserti dhe rikthehemi në bisedë. Në fillim të muajit nëntor të vitit të kaluar, Ministri i Bujqësisë, Zhvillimit Rural dhe Administrimit të Ujrave, Edmond Panariti, urdhëroi fillimin e aksionit për normalizimin dhe funksionimin e tregtimit të kafshëve të gjalla dhe mishit të therrur, duke respektuar normat që garantojnë shëndet dhe sigurinë ushqimore të konsumatorit. Task Forca e krijuar me urdhër të ministrit raportoi se në javën e parë të punës së saj, pra deri më 15 nëntor të 2013-s, kreu 45 inspektime në qarkun Tiranë dhe bllokoi 36 subjekte, të cilat tregtonin dhe thernin mish, si dhe konfiskoi 153 kg mish e mjete pune. Po ashtu u ndërmorën 14 masa administrative gjoba në subjekte të cilat nuk plotësonin kushtet. Sigurisht puna vazhdoi. Sot data shënon 1 mars, është shtunë dhe konsiderohet si ditë tregu. Kjo pamje që shikoni është vetëm 1 km larg thertores së vetme me kushte bashkohore të Tiranës. Pas kësaj që pam, u drejtuam në thertoren e kryeqytetit, e cila ka një kapacitet thërjeje të gjethve 10-12 në orë dhe të imtave, pra qingjave, kecave, deleve, dhive, 150 krer në orë. Në ditë tregu, pra në këtë të shtunë, në këtë thertore, gjetëm në pritje për të therur 43 viça dhe 10 qingja, 13 prej tyre të ardhur nga tregu vendas, të tjerat nga Maqedonia. Të therur janë këto që shikoni të varur. Çdo konsumator ndërkohë do donte të dinte se kur është i sigurt mishi që ai konsumon. Përgjigja është fare e thjeshtë. Duhet të kalojnë patjetër nëpër 7 etapa. Kjo gjithmonë sipas standardeve ndërkombëtare. Por përpara se të ndodhë kjo,
Mjeku veteriner kontrollon me imtësi kafshët, edhe atëherë kur ato mbërin nga vendet e rajonit me certifikat kontrolli. Etapat. 1. Pasi është relaksuar në këtë stadh që shikoni, kafsha duhet të neutralizohet në këtë pajisje. 2. Bëhet zgjaksimi i saj, pra ndryshe i pritet koka. 3. Bëhet largimi i gjymtyrve. 4. Largimi i lëkurës e cila ka 1000 mikrobe, ndaj dhe kur hiqet nuk duhet në asnjë mënyrë të ketë kontakt me mishin. Me anë të mekanizmit ajo largohet në këtë dhomë. 5. Bëhet largimi të brondshmeve dhe kalimi i tyre sërish tek dhoma e posaçme, ku i nënshtrohen një kontrolli të imtësishëm veteriner. 6. Bëhet ndarja vertikale dhe horizontale e kafshëve të mëdha, duke u ndarë në 4 pjesë, të imtat jo. 7. Në fund bëhet vulosja e mishit. Por procesi nuk përfundon me kaq. Mishi i therur duhet të maturohet patjetër në këtë dhomë frigoriferike 12-24 orë në temperaturë 0-4 gradë, pasi në këtë mënyrë shkatrohen toksinat dhe enzimat. Therëja që bëhet në rrugë, i ka noset se kafsha është pa kontrol. Nuk ka certifikatën. Që ajo do të jep orientimin që kafsha vjen ose origjina e kafshës është dhe është, do më thënë, e pasmurur, do më thënë është e shëndetshme. E dyta, edhe është, do më thënë, një kafshë që është trajtuar me një vaksinim që këto të rregullta që janë për shëndetësimin e kafshës, këto nuk janë evidente dhe konsumatori nuk e di. Do më thënë, në qofë se do të marim shëndetësimin për smundjen e bruxelozës në kafshët e imta, atëherë kafsha duhet të therret me liq mbas 30 ditësh. Mirë po në treg dalin dhe kafshë të tipit të tillë. Do më thënë që janë të vaksinuara, gjë që me liq janë të ndaluara. Atëherë kontrolli i certifikatës sanitare veterinare të çon që kjo kafshë nuk do therret. Në më thena, këtu në bënd dalimin, kurse atje s'ka kontrol, s'ka dokumentacionin për katës që edhe atere kur angazhohet, në më thena shteti për të shëndetsuar kafshët në. Autoriteti i kontrolit të ushqimit i bënd thirje vazhdimisht tregtarve që të zbatojnë ligjen dhe të plotësojnë standarte dhe kushtet higjeno-sanitare. I bënd thirje qytetarve gjithashtu që të janë të kujdesshëm për vëndet ku blejnë mish apo nën produkteve të ti. A mjafton kjo? A mjafton kjo, zoti Panarit? Sigurisht nuk mjafton, prandaj ky problem duhet trajtuar në dy aspekte. Në radhë të parë në forcimin e kontrollit në procedurën e therrjeve të trajtimit për punimit mishit në pikat e autorizuara, në therrtoret e krijuara të ndërtuar sipas standardeve dhe kontrolli i tregtimit mishit sipas parametrave dhe kushteve higjeno-sanitare. Dhe së dyti, ndërgjegjësimi i konsumatorit. Pra, një konsumator i cili me zgjedhjen e tij të lirë ble në pikat pa autorizuara mish të tregtuar nga kafsh jashtë vëmendjes kontrollit veterinar, merr përsipër me ndërgjegje të plot kërcënimin e jetës së tij dhe të familjes së tij dhe të shëndetit. Pasi këto kafsh, të cilët janë jashtë vëmendjes kontrollit veterinar, që therën sipas mënyrave jo të përshtatshme dhe tregtohen në kushte jo të përshtatshme, mbartin smundje të rrezikshme. Mbartin smundje që u përmendën edhe nga specialisti, siç janë bruceloza, tuberkulozi dhe shumë patologji dhe infeksione të rrezikshme, të cilët mund të kërcënojnë seriozisht jetën e konsumatorit. Prandaj apeli jon është bojkot pa asnjë hezitim i mishit i cili përpunohet dhe tregtohet jashtë zinxhirit që përmendëm, i cili përpunohet jashtë therrtoreve që janë therrtore moderne të certifikuar sipas standardeve të Bashkimit Evropian. Por që qëndrojnë bosh në pjesën më të madhe të kohës. Lëviz jashtë banaqeve frigoriferike që tregtohet në kushte të papërshtatshme higjeno-sanitare. Prandaj apeli i drejtohet konsumatorit. Ne po bëjmë të gjitha përpjekjet për të larguar nga rruga të gjithë ata operator apo njerëz apo subjekte që nuk i respektojnë këto. Padyshim kjo do kërkojë kohë,
pasi një pjesë e këtyre subjekteve janë të paliqenësuar, janë të patidentifikuar. I largojmë sot, rishfaqen nesër. Prandaj vetëm sforco dhe përpjekjet tona me policinë e shtetit, me inspektoriatin shtetëror janë pamjaftueshme. Pa solidaritetin e blerësit, pa solidaritetin e konsumatorit, i cili duhet ta bojkotoj. Sikur në një vend bashkimit evropian të bëj vaki që dikush të tregtoj një mish në kushte të papërshtatshme mes Plurit dhe Baltës, një herë të parë, jo vetëm që ai do të bllokohet më një herë, po edhe sikur të mos bllokohet, nuk besoj se gjen një konsumator evropian që ta blejë atë mish. Pra shikoni, ekziston një presion i dyanshëm i autoriteteve, institucioneve, që cilët frenojnë, dekurajojnë, ndalojnë dhe penalizojnë ato që delin në treg jashtë kushteve dhe kriterit përcaktuar me ligj, nga ana tjetër këtë bojkotin e konsumatorit. Në këtë mes, kemi, si thua, një simbiozë e cila ndalon, parandalon infeksionet dhe dëmtimet e shëndetit. Zotë Panariti, në thertore ne vetme të Tiranës, ne veç kafshëve të tregut vendas, gjetëm siç edhe u pa përmes pamjeve viçan nga Maqedonia, Bullgaria, Rumania. Cila është siguria e mishit të tyre? Në radhë parë, futja e importit kafshëve të gjalla është rregulluar me ligj. Sigurisht nuk po ndalohet importi kafshëve të gjalla, sepse praktikisht ne jemi një treg global, kemi nëshkuar marveshën e tregtis lirë, pra ka operatorë të cilët edhe për efektet kostos, apo sidomos industrit e përpunimit mishit, të cilët punojnë kryesisht me material importi, importojnë kafshë gjalla, qofshin viçaj, qofshin dhe derra, kryesisht salamerit, gjithë fabrikat e përpunimit mishit. Kryesoria është që kafshët e gjalla duhet të jenë pajisur me certifikat veterinare nga vendi i origjinës, me certifikat të importit dhe duhet i nështrohen padyshim edhe kontrolli veterinar në pikat e hyrjes. Ato duhet t'i nështrohen dhe rregullat karantinës përpara se të hynë dhe të përdoren pastaj për konsumatorin shqiptar. Për t'u përpunuar në fabrikat e përpunimit, qoftë si produkti i përpunuar apo qoftë si mish i freskët. Prandaj duhet shumë vëmendje, ndryshe nga perimet dhe frutat. Po. Kur kemi shumë gjëra në dorë, me mishin, qumshin dhe me produkte origjinë shtazore nuk bëhet çka. Pra këtu vëmendja dhe rigurozitetit duhet të jetë shumë më i madh, për arsye sepse qumshin djathtë nuk mund ta lash, siç mund të lash një perim edhe një zarzavat, dhe praktikisht toksinat dhe ndotit bakteriale, po që si janë pranishme atje, atëherë është shumë e vështirë natyrisht që të eliminohen. Pavarësisht se dikush mund të edhe të azije apo të trajtojë termikisht, ju dini që një pjesë e madhe e preparatave kimike janë dhe termostabël, pra nuk shkatërohen nga proceset normale të gatimit ose përpunimit termik. Prandaj është absolutisht e domosdoshme që për produktet me origjinë shtazore ne të jemi shumë rigoroz, duke i kontrolluar ato që në origjinë, pra të kemi garancinë që kafsha që e prodhon mishin dhe qumshin të jetë pasur nga skuadrat infektive, të jetë kontrolluar nga veterineri i cili certifikon që nuk është infektuar nga bruceloza, nga tuberkuloza apo nga ndonjë patologji tjetër, të jemi të sigurt që kafsha dhe ushqimi, dhe natyrisht ushqimi i kafshës është i pastër nga myqet, është i pastër nga mykotoksinat, është i pastër nga ndosit bakteriale, është i pastër nga ndosit kimik dhe ajo që është më kryesore, ne duhet ndjekim pastaj se si lëviz mishi dhe qumshi mbasi del nga kafsha, si transportohet, se ka shumë rëndësi transporti, duhet transportohet me mjetet autorizuar, mjetet frigoriferike, duhet shkojnë në fabrikat e përpunimit duhet përpunojnë termikisht qumshin nëpërmjet teknologjive të përshtatshme, duhet dekurajuar që qumshi të shitet me shishe Coca-Cola në ambiente të përshtatshme. Praktikisht ky qumsh është burim i sigurt, gati i sigurt i infeksioneve, prandaj bojkot këtij lloji qumshit. Konsumatorët të cilët pretendojnë që ai qumsh që shitet me Coca-Cola është qumsh i freskët, vjen nga ferma bio e tjerë, bëjnë një gabim fatal. Ata rrezikojnë jetën e tyre dhe të fëmijëve nga infeksione të natyrave të ndryshme. Qumshi duhet të konsumohet vetëm do ta diskutojmë në pjesën tjetër çështjen e qumshit dhe nën produkteve të tij. Zoti Jago, si e shpjegoni këtë situat, një thertore me kushte bashkohore që edhe në ditë tregu është gati bosh. Dhe dikush që therr mishin në ato kushte që e pam 1 km larg thertores. Pamjet që pam në ekranin tuaj realisht janë trëndice. Në radhë parë unë dua ta lidh me sigurinë ushqimore për popullsinë. Të kesh një thertore
të një nivelli till që ne pam bashkohore dhe thertorja të moskeqa të theri nuk është normale. Dhe të shikosh një pamje tjetër që dikush improvizon një ambient për të therur kafshët, nuk është normale. Pse ndodh kjo sipas jush? Për mua, në radhë par, fajtor janë autoritetet e kontrollit ushqimor. Ata nuk mund të shfaqsohen për këtë situatë dhe ajo që më shqetëson më tepër, në ato thertore... Më falni, çfarë të bëjnë të ruaj 24 orë? Ministri tha i kemi hequr nga rruga, ka ndalë të nesërmen prapë, për shembull. Më vjen keq, kjo unë mendoj që nuk është gjuha që duhet folur, për arsye se taksapagusit shqiptar paguajnë një institucion i cili është i specializuar për kontrollin e sigurisë ushqimore. Kuptohet, unë nuk dua të bëj përgjegjës vetëm personat që tani janë emëruar në këtë post. Kjo është një histori e hershme, por ajo që më shqetëson mua nga ato pamje që pam, ka të bëj edhe me cilësinë e mishit që theret. Të them të drejtën, unë kam qenë në Maqedoni vetë. Maqedonia nuk është vend më i zhvilluar se ne përsa i përket prodhimeve blektorale. Nuk e kuptoj si ka mundësi që nga këto vende vinë sasira të konsiderueshme viçosh dhe po ti shikosh janë të gjithë me pesh mbi 250-300 kg peshe gjallë. Çdo thot kjo, janë me hormone? Unë mendoj që autoriteti i sigurisë ushqimore duhet ta shohë me kujdes të jashtëzakonshëm, sepse nuk është çudi. E di pse ndodhi ti, sepse këtu ekziston një mani që këta biçat i therin një javë. Do nuk e kuptojnë, është një budallëk i papar që therrsh një vish, se shkriu si psikozës vish qumshti. Aty është një humbje e madhe për fermerin në radh par, sepse të shesësh një vish qumshti një javësh, në radh par, jo vetëm edhe cilësia e mishit nuk është ajo që pretendohet, po ai nuk arrin peshën trupore dhe është paleverdi dhe është një humbje e madhe edhe për vetë fermerin. Kurse ai që sjell 230-250 kg, nuk e sjell se ka të mbushur me hormone, po sepse respekton, sepse është i mençur dhe e di që duke arritur peshën trupore, natyrisht edhe leverdin dhe pagesën për atë viç që shet e ka aty ku ai e pret ta ketë. Zoti ministër, ju para pak momentesh, dhe ne duhet të kontrollojmë këtë, duhet të imponohemi që ndalohet duhet të nënshtrohen karantinës. Me sa di unë, karantinë për këto kafsh nuk ka, ti themi hapur sepse duhen rregulluar për të ardhmen. Kjo është një situatë për mua e dyshimt dhe mendoj që duhet parë me kujdes të bëhen analizat laboratorike, sepse mendoj që ka përbërës hormonal. Këtë, unë e kam parë me sy në fermat në Maqedoni dhe ma kam pranuar dhe vetë që ne pa hormone nuk mund të konkurrojmë. Ka kohë për ta vërtetuar këtë hipotezë që unë po trajtoj, sepse është e pafalshme që viçat tonë theren 50-60 kg dhe viçat e importit theren 200-250 kg. Në radhë parë, këtu të ne mungon baza ligjore, sepse ne nuk do kemi shans në njëherë që të zbusim raportin import-eksport, se për eksport tek ne nuk bëhet fjalë, në qoftë se kafshët tona do trajtohen në këtë mënyrë. Në qoftë se kafshët tona do theren në një peshë trupore kaq vogël, dhe i bie që raporti që ne
therim viçin në raport me fqinjat ose vëndet europiane, është 1:5. Të gjithë vëndet e botës e kanë të trajtuar me diqë se sa kilogram mund të theret një kafshë. Thertoria nuk të pranon 50-60 kilo. Atere. Prandaj duhet kaluar detyrimisht në thertore. Tek thertoria që u paraqit para pak qasës, ishin viça jashtëzakonisht të vegjel. Dhe unë isha në gjendje t'i dalloja cilët ishin viça shqiptar dhe cilët ishin viça të importit. Më falni, tani në këtë thertore, me që jemi të thertoria, kishte dy veteriner, një të shtetit që paguaj nga shteti shqiptar dhe një të zotëris që kishte dhe thertoren. Veterineri i shtetit arrin të dalloj nëse një viç është me hormone dhe ta ndaloj daljen e mishit vëstaj në treg? Jo, unë besoj, për mos dije ndoshta, po... besoj që vlerësimi i trajtimit me hormone mund bëhet me sy. Jo, do jo, duhet i nështrohet analizave. Se zoti Ago tha që unë arrita ndaloj... Që të merren mostra. Natyrisht një tej fryrje masës muskulare mund të ngjall dyshimin, por kjo do t'isha abuzive që vethjesht në përmjet një vlerësimi pa morë të japësh konkluzionin që ky është i trajtuar ndoshta jo, me hormone. Kjo mund të ngjallë një dyshim të bazuar dhe është mirë që ajo kafshë pastaj mbasi të sakrifikohet, të merren mostra, të çojnë në laborator dhe vetëm pastaj karkasa mund të shkojë për të tregtuar. Natyrisht në Institutin e Kërkimeve Veterinare, të sigurisë ushqimore ka kapacitete për të bërë analiza për hormone. Dhe ta kanë disa teste që quhen testet e hiperestrogenizmit, që i bëjnë dhe teste biologjike, kur brenda 24 orësh, mbas trajtimit të mishit të dyshuar me hormone, merret rezultati pozitiv ose negativ. Dhe ato prova janë bërë. Unë do t'i inkurajoj që këto prova tashmë të bëhen taksative dhe detyrueshme, dhe jo vetëm mbi bazën e dyshimit nga vrojtimi, por është mirë që në mënyrë periodike këto mishra të cilët dalin nga thertoret t'i nështrohen analizave për mbetjet hormonale. Që është vërteta, se ti tha që në Maqedoni përdoren hormonet. Në Maqedoni lejohet për, lejohet përdorimi hormoneve. Duhet kemi një diçka. Po në Shqipëri nuk lejohet apo jo? Baza ligjore që është në Shqipëri e lejon importin me... Më fal. Në Shtetet e Bashkuara të Amerikës përdorimi i hormoneve për stimulimin e rritjes në kafshë është plotësisht i lishëm. Madje lufta më e madhe që ekziston midis Shtetit Bashkuar të Amerikës dhe Europës është pikërisht sepse që ndalohet importi i mishit amerikan, është se Bashkimi Evropian ka rregulla strikte që ndalon përdorimin e stimuluesve të rritjes së hormoneve në mbashkimin e kafshën. Në Amerikë është plotësisht e lishme. Po në Shqipëri? Në Shqipëri ne kemi orientim pro-europian. Domethënë pavarësisht se nuk kemi vend i Bashkimit Evropian, ne jemi qartësisht të orientuar në përqafimin e standardeve të Bashkimit Evropian. Padyshim ne po punojmë në këtë drejtim. Do ta lejojmë? Por nuk do t'i lejojmë. Nuk do t'i lejojmë. Nuk do t'i lejojmë. Hë për hë nuk kemi vend i Bashkimit Evropian, dhe në këtë mes kemi hapësirën kohore të duhur për të marrë masë, për shembull nëse Maqedonia i lejon, i lejon pikërisht sepse a ende nuk është vendi Bashkimit Evropian, se do të jetë vendi Bashkimit Evropian, kuptohet, nuk lejohet në mënyrë absolute përdorimi i hormonave. Dhe kjo është një çështje që ja diskutim. Ne tashmë nuk e kemi qartësisht rregulluar në ligjin e ushqimit, dhe kjo duhet të rregullohet me akte nënligjore, të cilët situohen zbërthejnë se ligji i ushqimit është ligj kuadër. Por aktin nënligjor dhe rregullor pastaj disiplinojnë përdorimin e gjithë këtyre lëndëve që tham pak më parë. Për këtë duhet të jemi vëmendshëm dhe ne qartësisht duhet të shkojmë drejt ndalimit absolut përdorimit të hormoneve. Jo vetëm përdorimit të hormoneve këtu, si stimulus të rritjes, por ndalimit të mishrave të importuara me hormone apo vishave që është atiti, të cilët mund të dyshohen se nga masa tyre e madhe trupore, nga rritja e masës muskulare mund të qenë trajtuar me preparate hormonale andej nga vinë. Me qartë, do të vazhdojmë të flasim sërish për blegtorin, po do të shkojmë në një tjetër hapësirë publicitare dhe do të rikthehemi, do të flasim jo vetëm për këtë, por tashmë edhe për qumshtin dhe nën produktet e tij. Rikthehemi sërish në transmetim të Drejtë për Drejtë, nderuar shikues. Ndjekim edhe insertin që na tregon sigurinë e qumshtit dhe nën produkteve të tij dhe vazhdojmë të flasim sërish për blegtorin këtu në Njerëz në Fokus.
Qumshti dhe nën produktet e tij janë pjesë e konsumit të përditshëm në jetën e çdo njeriu. Por sa të sigurta mbërin ato në tavolinat tona dhe mbi të gjitha, a kanë shqiptarët informacionin e duhur? A din shqiptarët se në ç'kushte milet qumshti lobëve autoktone për shembull, apo atyre të racës, qumshti deleve apo i dhive? News 24 ka kryer një vëzhgim të imtësishëm që nisë që me këtë pamje. Lop që kulosi në këtë kanal mes fekaleve, jo shumë larë krye qytetit shqiptar. Këto lop do të milen më pas nga fshatarët në kushte mizerabël. Si pas standarteve ndërkombëtare, mjelja fillon me pastrimin e gjinve të kafshëve dhe këmbëve të tyre nga gjuri e poshtë me ujtë vakët. Më pas, gjind fshien me një pecet të pastër që duhet jetë një përdorimshe, në mënyrë që edhe nëse njëra lop ka një infekcion, të mos e marë tjetra. Kryet mjelja dhe më pas gjind dezinfektohen me solucion të posaçëm, betadin, në mënyrë që edhe pas kontaktit që kafsha ka me vendin ku shtrihet apo qëndron, të mos marrë infeksione. Gjithmonë sipas standardeve ndërkombëtare, qumshti që milet nga lopët, dhitë, delet, nuk duhet të ketë kontakt me dorën e njeriu, e cila mund të jetë papastër. Pritësi i tij duhet të jetë tanku i cili lahet dhe pastrohet vetë me anë të mekanizmit, me acid dhe detergjent, me ujë të ftohtë dhe të ngrohtë përpara mbërritjes së qumshtit. Tanku luan edhe rolin e përzjersit të qumshit. Ai më pas transportohet me anë të makinave të posaçme ruajtëse të qumshtit në kushtet e pas mjeljes drejt fabrikave që bëjnë përpunimin e tij dhe nxjerrin më pas në shitje të ambalazhuar. Jemi në banesën e një prej banorëve të fshatit Larushk. Është momenti kur milet lopa. Qumshti që milet bie në një kazan të vogël dhe prej ti hidhet në këta bidona plastik që më pas i shiten konsumatorit në Tiranë dhe zonat përreth. Kjo familje ka 4 lop autoktone në këtë stall, cilat ushqehen me misër jon zhvendi. Një prej këtyre lopëve prodhon deri në 10 litra qumësht në ditë. Kjo familje duhet të subvencionohet nga shteti për shkak se ka lop autoktone, por kjo nuk ka ndodhur deri tani, të paktën jo me këtë familje. Një lop autoktone e moshës 2 vjeç kushton 2 milion lek, ndërsa një lop e racës frizon 5 deri 6 muajshe kushton 2000 euro. Një lop e kësaj race prodhon deri në 50 litra qumësht në ditë.
prap si pas standarteve, lopët, viçët, delet, dit, kecat, qingjat, duhet të jenë gjatë gjithë kohës në vëmendjen e mjekut veterinar. Pasi u interesova tek familia që vizitova në Larushk në lidhje me prezencën e mjekut veterinar, i zoti i shtëpisë më përgjigj se e njofton me telefon atë sa herë vëre se diçka nuk shkon tek lopa apo viçi. Mërim tani tek shitja e qumshti dhe nën produkteve të tij në tregun vendas. Lë ende shumë për të dëshiruar. Qumshti shitet në këta bidona plastik, djathi dhe gjiza në për këto kova në mes të rrugës, në mes të plugurit që ngrihet nga makinat që kalojnë pranë. Ju, zoti Panariti, apelin e bët pak momente më parë për konsumatorët shqiptar të qëndrojnë larg blerjes qumshtit me këta bidona plastik, djathit në ato kova në mes të rrugës, apo jo. Gjithsesi, në programin e qeverisë, nëse nuk gabohem, parashikohet subvencionimi dhe ngritja e fermave blektorale bazuar në kushtet dhe traditën e zonës. Jam kurioze të di çfarë projekte shka për këtë. Ju tha drejt, unë po e nisë edhe njëherë, nuk do lodhëm se bërë apelin. Mënyra më e sigurt për të mbrojtur, ne natyrisht do të dekurajojmë që këta prodhues të vegje që dalim pas një lloj kontroli dhe shesim buz trotuarë me shishe Coca-Cola apo me enë pa përshtatshme qumësh, do të tentojmë që të largojmë me çfarë do lloj mjeti, me çfarë do lloj mënyre, por ajo që është kryesore është që konsumatori duhet të jetë vetë ndërgjeshëm, që konsumi një qumshi të konsumuar, të tregtuar me mjete të tilla, është i sigurt që mbar të rreziqe serioze për shëndetin e familjes ti dhe shëndetin e ti personal. Prandaj, duhet të bojkotohet ky lloj qumshi. Më falni, para se të kalojmë tek, zoti Pipero, çfarë rreziqe është përmban qumshti që tregtohet në këtë mënyrë? Pastaj kalojmë tek pyetja që bura. Produktet e tjera përmbajnë e prodhuar dhe e servir në këtë mënyrë përmbajnë një sër të madhe rrezikesh, duke filluar nga ato që lidhen me intoksikacionin apo helmimin akut nga përmbajtja e tij deri në sëmundje të rënda për jetën, siç janë salmonelozat apo sëmundje të tjera, bruceloza, gjithashtu që transmetohen përmes qumshit dhe nën produkteve të tij. Sinqerisht është e dhimbshme kur e shikon atë pamje të atill. Disa herë kemi bërë thirrje, sepse ndryshe nga perimet e zërtavatet, atë familje si pak më përpara, këto llojin qumshti, edhe në qëse përpunojë termikisht në shtëpi, humbet të gjitha vlerat ushqyse, në qëse, edhe në qëse supozojnë që nuk ka elementet tje toksik. Pra nuk duhet konsumohet kështu. Mishin natyrisht pashtu, gjiza dhe djathi pashtu, pra veçanërisht gjiza dhe djathi nuk mund të përpunohen. Nuk mund të përpunosh në shtëpi, nuk i merr dot më të sigurta. Kështu që atë pa përgjegjshmërinë atyre që servirin ashtu pra e prodhuesve, por edhe të qytetarëve që nuk janë të përgjegjshëm për shëndetin e tyre, e paguajmë ne mjekët në klinik, por edhe shqiptarët me taksat e tyre, sepse duhen më shumë lekë për t'i mjekuar, për t'i kuruar, për t'i rikthyer në një jetë normale. Faleminderit. Ne kemi një industri të ngritur qumshti. Me shumë më shumë pozitiv, kemi qumshin Fast, i cili kemi Lufrën, pra kanë bërë investime serioze të fabrikave të përpunimit termik, bile ultra termik të qumshit që garantojnë sterilitetin e tij, garantojnë kontrollin e tij që në fabrik dhe daljen e tij në ambalazhe të përshtatshme dhe një ofertë e cila është 100% e sigurt për shtetin e konsumatorit. Prandaj apeli im është që të blihet ky qumësh i përpunuar termikisht në fabrikat e përpunimit dhe që ndodhi i tregtuar në të gjitha pikat e tregtimit. Me qumësht, ja. Keni ju dieni që fabrikat e qumështit të licencuara refuzojnë, zoti Panariti, të grumbullojnë qumështin nga delet dhe dhit? Dhe nëse po, nëse keni dieni pse? Jo, unë nuk mendoj që ata refuzojnë, po praktikisht kanë të pa mundur që të lidhë një kontrat edhe për vetë faktin që ne e kemi pak e shumë të pa or mirë organizuar procesin e lidhës kontratave të furnizimit të këtyre fabrikave me fermerët. Këto fabrika punojnë nën kapacitet, punojnë tipikisht me 20-30% të kapacitet të tyre, ankohen që nuk ka qumësht, pra nuk ka ofertë qumëshi për të plotësuar nevojët e tyre, kur ndërkohë kemi dhe anën tjetër të medaljeve që derdhet qumshi. Ju besoj keni parë në TPLN blektorët që në periudhën e laktacionit të blektorisë,
të deleve dhe dhive të tyre, nga që nuk gjenë treg, nuk kemi pikat të grumbullimit aty afër, ku ata të depozitojnë qumshit, qumshi u prishet dhe përjedhoi, kemi par edhe raste të derdhjes demonstrative të qumshit pikërisht. Pra ky kemi një paradoks, ndërkohë kemi kapacitete përpunuese, por nuk kemi furnizim të rregullt të këtyre fabrikave nga blegtorët. Dhe prandaj sfida e madhe është ndërtimi pikave të mëdha të grumbullimit, të bazave ku qumshi grumbullohet paraprakisht dhe është më lehtë pastaj për fabrikat e përpunimit, për ta marrë këtë qumësh dhe për ta përpunuar dhe për ta bërë të gatshëm në atë format që ju e keni parë në supermarket, pra në ambalazh dinjitos. Po, kthemi te çështja e subvencionimit të fermave blegtorale? Ne do të vazhdojmë me politikat tona të mbështetjes fermave blegtorale. Prioritet ton i joni është mbështetja e baktive timta. Praktikisht Shqipëria është një vend blegtoral ku rrit me shumicë bakti timta, qofshin dele apo dhi. Ne do të vazhdojmë subvencionin për krer baktish timta, qofshin këto dele apo dhi. Natyrisht për tufat që kanë një numër caktuar krerësh, ose nuk mund të subvencionojnë tufat që kanë 10-15 krerë. Po sa? Një tufa që ka përqind tipikisht 100 krerë. Dhe ne do të inkurajojmë në një farë mënyrë edhe zgjerimin e masës tufës. Nga ana tjetër, për poshtë kësaj ne do aplikojmë edhe skema të subvencionit të qumshit në momentin ku dorëzohet. Do t'i kushtojmë rëndësi kësaj praktike të dytë, pasi është mënyra më e mirë e nxitjes së dorëzimit të qumshit në pikat e autorizuar të grumbullimit. Vetëm momenti kur e dorëzon qumshin në këto bazh, në pikat e grumbullimit, mund të ishë përfituar si masës së subvencionit. Pra do ecim paralelisht edhe me zgjerimin e kapaciteteve prodhuese, duke zgjeruar numrin e tufave, qofshin këto të baktive timta, qofshin edhe të lopëve. Nga ana tjetër do të stimulojmë, do të nxisim, do të përkrajmë financiarisht edhe dorëzimin e qumshit në bazhot, në pikat e grumbullimit, pasi në këtë mes, si thuash, bëjmë edhe lidhjen e prodhimit me agropërpunimin. Pak ditë më parë, u mbajt konferenca për skemën e financimit të blegtorisë, ku vendos subvencionim për lopët autoktone, apo jo? Po, ajo është një pasuri e jona, të cilën ne duhet ta ruajmë me xhelozi, lopra autoktone. Kjo nuk bie pak ndesh me programin e rilindjes, zotë Panariti, unë e lexova dhe rilexova, nuk gjeta lopa autoktone aty, vetëm lop race. Ne duhet, shiko, lopët race, e racës, duhet kryqëzohen padyshim me lopën e vendit, pasi një lopa Holstein, për shkakun tek ne, ka hyrë, po kjo kërkon ferma moderne, kërkon natyrisht një bazë ushqimore të fuqishme, pasi ajo është konsumuese e sasisave të mëdha të ushqimit. Kërkon për shkak si ajo ferma që pamë në pamje? Por ne nuk kemi vetëm ferma që kanë 500-600, po kemi dhe familje fshatare të cilët mbajnë 5, 6, deri në 10 krerë. Dhe natyrisht këto nuk mund mbajnë lopën Holstein ose bardezi Laramanen, sepse kjo është një lopë që nuk mund të mbashtohet në kushte familjare. Po për t'i dhënë dhe ati të drejtën që të mbaj lopë dhe të prodhoj, natyrisht ne duhet të stimulojmë që të mbaj lopën autoktone, ose shumëta hibride, kryqëzime të lopës autoktone me një lopë të racës, pasi vetëm në këtë mënyrë ai mundet që në kuadrin e ekonomisë familjare, dhe ju e dini që ky vit është viti i bujqësisë familjare, e cila në Europë po stimulohet, të mbaj atë lloj race e cila i mundson atij që në kushtet e familjes, siç e that, siç e pat në kronikën televizive, të rris lop dhe të siguroj një prodhim modest qumshi, siç përmendi, merr 10 litra në krahasim me atë lopën praktikisht në e racës që prodhonte 50 litra. 28 i kemi ne deri në 40-50 litra në ditë. Pikërisht. Po si mesatare, ne kemi 27-28 litra. Kur pritet të një subvencionimi për... Skemat janë gati, dhe praktikisht kanë filluar që të ekzekutohen. Unë sot kisha takim me drejtoreshën e agjencisë pagesave dhe pyta nëse në çfarë është. Praktikisht ulzimi për shpërndarjen e subvencionit ka dalë, kështu që do të aplikohet tashmë edhe masa e mbështetjes financiare të fermerëve që merren me mbashtim të kafshëve. Po, më falni, zotë, ju jap fjalën. Pse nuk subvencionohen, zotë Panariti, edhe fermerët që kanë ato lloj fermash që pam në pamje me kushte bashkohore? Kushta që nuk do subvencionohen. Do subvencionohen, po, patjetër. Në qartë. Cila është situata, zotë Jago? Ju jeni njohës i mirë i fushës. Atëherë,
do më lejoni që ta filloj me pamjet që pam atje. Kemi dy tablo, ekonomi spontane, rritje lopësh në mënyrë spontane dhe rritje ferma në mënyrë të përqendruar. Nuk ka nevojë për komente. Cilësia e qumshit dhe e mishit fillon që nga ferma. Mua më vjen keq dhe unë jam një nga hartuesit e programit të Partisë Socialiste dhe në asnjë pikë programit jo se kanë dashur t'i përjashtojnë fshatarët nga mbajtja e lopëve. Problemi konsiston që ata realisht nuk kanë kushte për ta manipuluar këtë qumësht. Qumshi ka rregullat e veta strikte, i cili nga mjelja kalon në tankun ftohës dhe i gjithë qarkullimi i tij duhet bëhet në përmjet mjeteve frigoriferike. Në rastin e mjeles, në kushte... Tani, do dalim tek subvencioni i lopëve autoktone. Mua më vjen keq, të mbash të mbërthyer fshatarët, mbas një subvencioni, do të flas, do ju kërkojnë dje si flas me lekt vjetra, për 150.000 lekt vjetra, mendoj që është mjerim. Se mendoni që është mirim? Ju pat pamjet që keni filmuar. Dhe të rrisësh kafshën në atë mënyrë dhe për të shitur pasaj qumshin, pa asnjë lloj kushti. Unë do t'ja thoja sot zotit ministër që situata në jugun e Shqipërisë për sa i përket qumshit është alarmante. Dhe situata alarmante nuk vjen se fabrikat e përpunimit qumshit nuk duan të marrin qumshin, por ka një arsye tjetër. Shqipëria nuk është suficient me prodhime qumshi. Duhet bërë analiza nga autoriteti konkurrencës, nga Ministria e Bujqësisë, me çfarë punojnë fabrikat e përpunimit qumshit. Unë do ta them hapur, nuk ka nevojë të gjithë njerëzit e din, janë me 10 fabrika që prandaj këtu qumshi ka dalë suficient, sepse në qoftë se përdor qumësh pluhur, nisë shte, yndyrë bimore, protein bimore, dhe esencat të tjera aromatike, është normale që nuk do ketë nevojë për qumësh. Ju jeni sigurt që këto përdoren? Për këtë jam i sigurt, për këtë jam i sigurt dhe autoriteti i konkurrencës e ka të lehtë për t'i konstatuar. Keni dieni për këtë zoti Panariti? Unë nuk kam dieni, natyrisht e kam dëgjuar këtë për përdorimin e djathit me nisështë dhe kjo është dhe dukshme sepse një djath që është tregtohet me 2.000-3.000 lek, natyrisht është shumë nën kosto për të qenë original. Megjithatë, për fabrikat e qumshit, u jep me garanci që fabrikat serioze, siç janë fabrikat e Megle, Fastit, Lura, fabrika e Primalatit e tjerë, prodhojnë qumësht të parametrave të cilësisë më të lartë. Natyrisht, tek prodhuesit e vegjël nuk mund të jap asnjë lloj garancie, pasi ato janë jashtë vëmendjes së kontrollit veterinar, qoftë nga pikpamja e sigurisë qumshit, qoftë nga pikpamja e falsifikimit që ata mund t'i bëjnë, nga që janë është e pamundur që të kontrollosh të gjithë ata prodhues vegjël që kanë nga 2, 3 ose 4 lop. Problemi është që ne duhet të gjejmë një zgjidhje të balancuar, për arsye sepse të jemi të qartë që ka familje që e kanë mjet jetese atë dhe nuk mund t'i fshim me njëherë nga prodhimi. Por duhet marri masa që gradualisht një radhë parti ndërgjësojmë që ata aplikojnë... Po janë këto familje që eshesin atë qumshtin që ju bët apel që konsumatorit që qëndroj larë. Një moment, kemi një përqasje graduale. Pa dushim që ata koha do t'i largoj
do t'i largoj sepse do të mizotrojnë siç mizotrojnë në vendet e Bashkimit Evropian fermat e mëdha dhe ata nuk do kenë më interes për të mbajtur ato 2 ose 3. Ndërkohë shpresojmë që atyre t'u japim alternativa tjera punësimi, se nga ana tjetër duhet kemi ndjeshmërinë që ai ka fëmijë për të mbajtur dhe detyrimisht atë lop e ka të vetmin burim të jetesës. Dhe askush nuk mund ta ndaloj padyshim që atë qumësh ai ta përdor për ushqim për plotësimin e nevojave personale, ai merr dhe përgjegjësinë për të. Më fal, nevojave personale, më vjen keq. Më fal. Qumshi që grumbullohet. Nuk e dër, nuk, ne do të ndalojmë që ai qumësh të shkojë në treg dhe të shkojë në fabrikat e përpunimit, dhe për të kemi inspektoriatet, kemi kontrollet periodike që i bëjmë atë qumshi. Nga ana tjetër, ne duhet ta kapilarizojmë shërbim veterinar që të shkojë edhe kaj. E di që është një sport që jashtëzakonisht e madhe, që të shkosh ke familje që mbajnë nga 2-3 që mund të jenë majtë malit. Po fund fundit ne duhet ta bëjmë këtë sforcë në mënyrë që të sigurojmë që ato lopë janë shëndetshme, që të sigurojmë që ushqejnë me ushqim të pastër. Por do të ishte shumë radikale që ne të themi tashti kjo lopë ti mos e mbash sepse që të arrish në atë pikë do t'i japësh dhe një alternativë jetese. Absolutisht, dhe për sa kohë që ne nuk e kemi këtë ndorë, do mundohemi që me këto lopët autoktone, t'ja mundsojmë dhe ati të krijojë ato të ardha, nuk do t'a lejojmë që ai qumësht tjetë për konsum masiv publik, ndërkohë do përpiqemi t'a detyrojmë që të zbatojë dhe ato kritere higjeno-sanitare apo të kontrollit të smundjeve të kafshëve që t'i garantojnë pak në një siguri realisht pranueshme të paktën familjen e tij. Pra ky është një proces graduale. Unë jam i sigurt që ardhmja është që ata do të largohen. Do të largohen nga ajo lloj prodhimi sepse në radhë parë nuk është i leverdishëm, nuk do të garantojë ato të ardhurat dhe që mund të bëjnë të mundur një jetë dinjitoze, po ky është një proces. Po shikojmë që po ecim pa avancojmë fermat blekturale. Fermat që mbashtojnë 300, 400, 500 deri në 2000 lop. Ku e kemi më të përqendruar teknologjinë e mbashtimit, teknologjinë e prodhimit, kontrollin e koncentruar veterinar, natyrisht edhe procesin e monitorimit cilësisë të sigurisë së qumshit. Dhe kjo bëhet shumë kollaj në ferma të mëdha. Pasi natyrisht vëmendja e gjithë autoriteteve është më e fokusuar. Kemi edhe këtë realitet që ne kemi ende ekonomi familjare blektorale të Se jam drejt përfundimit, dua t'ja fjallën edhe zotit Gjeta dhe diçka të fundit zotit Ajo. Faleminderit, une konsideroj veten një farë oponenti sot, me qenë se jam i pangarkuar nga detyrat shtetërore ose diçka tjetër. Falenderoj ministrin se ishte korrekt në fjallën e ti kur tha sidomos për importin e blektorisë të tjera me rarë, ku tha duhet bat kjo dhe kjo që mua në opinionin e përditshëm po edhe nga kjo bisedë më lënë me kuptu që jo gjithmonë bëhet. Kjo nuk është, duhet desha me kuptimin e ministrit dhe të gjithë stafit, nuk është një akuzë për ta, por unë kam dyshimet e mia si banori i këtij vendi, si konsumatori i këtij vendi, si specialisti i këtij vendi. Nga ana tjetër, unë kam marrë shkollën në vitin 90 dhe tash 20 e ca vjet, 4 vjet po bëhen, më mungon roli i mirë i shtetit. Më mungon edhe kur them më mungon në infrastrukturë. Për shembull, vërtet kemi realitet të qumshit në Coca-Cola, por ne mund ta riorientojmë atë. Ka makina mjelse, natyrisht unë kam një mendim të ndryshëm nga zoti Petrit, në qoftë se në Theth është një zonë turistike, zotrit mas e kanë qënë edhe e din, atje nuk ka nevoj me ble djathin as në Lushnje, as në Korçë, as në Gjirokastër, do ta prodhojnë vetë me një makinë mjelse cila kushton shumë pak, me disa bidona dhe disa tjera që Europa i ka zil, ka dhe zona Europa në mini, dhe kjo nuk i ban konkurrenca as tregut këtu as eksportit, atje do të ishte gjaj mirë, por ne na mungon në infrastrukturë, për shembull në kronikën tuaj as në bisedën tonë nuk doli që ne tregjet e baktive gjalla i kemi për i bret. Do të thënë, janë për të vukuje. Aty transmetohen smundje dhe veterinerët, si zoti ministër, si mjekët, zoti Pipero, mund bëjnë pastaj një analizë shumë thelluar dhe shteti duhet ta stimulojë. Do duhet ndoshta një emision. Ju kuptoj, por mungon kjo infrastrukturë. Patjetër, nuk e vëmë diskutim fare këtë që ju po thoni. Përveç kontrollit dhe detyrimit për të mos abaq kështu, duhet të ofrojë edhe alternativën mundësi një hapësirë publike të stimulojë njësitë vendore që po bëhen edhe më të mëdha, janë shumë vogla, të bëjnë tregje reale. Ne e dim ku janë tregjet e baktive, kushdo e din. E din edhe ditën e caktuar, dhe aty është një mundësi jashtëzakonshme transmetimit të smundjeve. Faleminderit, jam drejt përfundimit. Faleminderit juve. Diçka të fundit, zoti Ago. Atëherë, unë do të them hapur, jam në anë të kundërt, qoftë me zotin ministër, qoftë me paraforcin,
këtu nuk bëhet fjalë. Në njërën anë ne themi autoriteti kombëtar i sigurisë ushqimore, në anën tjetër themi qumësh të prodhuar në mënyrë klandestine. Një qumësh, zoti ministër e di fare mirë, zoti Pipero e di fare mirë, që nga momenti i mjeljes, shpejtësia e rritjes së bakterieve për njësinë e kohës është e llatarshme. Në qoftë se ai nuk futet në tank ftohës. Ne realitetin e dim dhe do ishte mirë që të ndihmoheshin me mjete ftohëse, me qënë se janë këta njerëz dhe janë këto kushte, dhe jo të transportohet qumshi qoftë edhe për në fabrika. Unë do të garantoj zotin ministër që në një takim të më vonshëm që do kemi, do mundohem që të pareqesim realitetin shqiptar të sigurisë ushqimore. Faleminderit. Faleminderit. Po, diçka të fundit zoti ministër, zoti Pipero, për ta mbyllur? Unë dëshiroj një herë t'ju falenderoj për mundësitë që më dha për të dialoguar dhe për të ndarë me ju sfidat tona në fushën e sigurisë ushqimore. Unë mendoj që siguria ushqimore në Shqipëri po rritet jo vetëm nga forcimi i kontrollit institucional dhe i forcimit të kapaciteteve zbuluese të ndocëve të ndryshme, po edhe nga ndërgjegjësimi në rritje i konsumatorit. Madje kjo është rritja më e madhe që ne kemi. Një konsumator për herë më shumë të ndërgjegjshëm ndaj rrezikëve që mbartë ushqimi dhe që është aleati jon më i madh edhe në sfidën tonë përbashkët për kontrollin e ndotjeve bakteriale, kimike të ushqimit për të garantuar një ushqim të sigurt për gjithë konsumatorët shqiptar. Faleminderit. Zoti Pipero? Ndërkohë që zoti ministri sapo tha që siguria ushqimore po rritet, unë do të këshilloja të gjithë qytetarët derisa këto ushqime të jenë plotësisht sigurta, të tregojnë shumë kujdes për higjienën e tyre, por dhe për të përpunuar paraprakisht frutat, zarzavatet, perimet me ujë të bollshëm, mishin mundësisht të përpunuar termikisht, ndërsa qumshtin asnjëherë nuk do t'ju rekomandoj ta blini në bidona kauçuku në atë rrugës. Faleminderit. Faleminderit të gjithëve që ishit në panelin e Njerëz në Fokus këtë mbrëmje. Ky ishte rreziku që na vjen nga ushqimi dhe kjo ishte platforma në vazhdim, puna në vazhdim le të themi e ministrisë së bujqësisë. Faleminderit që na ndoqët.